Buk hëngrën, por mirë nuk ju bëri. Madje nga ushqimi këtij lokali në Malishev, dyshohet se u helmuan të paktën 127 persona, me syre edhe fëmijë e që të gjithëve ju shfaqen simptomat e njëjta. Kom pas ithje, temperatur, vjellje, barkshitje, çështë. Veç ato jena helmu për nori edhe një pëndore, që kena hangur tret. Jena shku kena ble, jena helmu. Mbi 10 prej tyre po trajtohen në klinikën infektive në ÇKUK. Ne jemi duke ordinuar terapi rehidruse. Gjendja e pacientëve në përgjithësi është stabile, janë jashtë rrezikut për jetë dhe po bëjmë çmos që sa më parë që të rikuperohen në siguri shpejt të lëshohen. Rreth 35 të tjerë që po marrin trajtim në spitalin rajonal të Prizrenit, gjendjen e kanë stabile. Derisa në qendrën kryesore të mirësisë familjare në Malishev, pacient ka vazhdimisht e pritet të shtohen edhe më tepër. Deri tani në të momente që na po flasim, numri ka arrit në 127. Për neve është e pritshme që edhe nesër mund të kemi raste të reja edhe pse konsumimi i ushqimit ka qenë më në ditën e hetë. Numri publik i lokalit gjatë shtunës nuk qej qasëm. Mirë po pronari që tashmë është arrestuar e është dërguar në mbajtje, një natë më parë tha diçka për autoritetet lokale. Pronari nuk është ndjeni që nga produkti i tij janë helmuar. Lokali i cili është mbyllur e ku janë marrë strishët e mosrat nuk ka punuar në bazë të kritereve të kërkuara. Gjendja përgjithshme teknike, sanitare, higjienike ka qenë në nivelit jo të mirë, nuk kanë pas libreza sanitare punojnës, nuk ka pas të kryer DDD, do më honë dezinfektimin, deratizimin dhe dezinsektimin, po ashtu aty janë gjithë disa produkte që ne i quajmë pa origjinë. 64 kg produkte pa dokumentacion, kryesisht mish, janë asgjësuar. Vetë pacientët thonë se vendin nuk ishte i përshtatshëm për ushqyerje. Valla e qaj lokali që është midis asfaltit. Kitë pluni, bagira, ajo është nuk o lokal. Kitë pluni në nguj është tina. Pas këti rasti elmimi që është i dyti brenda pak ditësh në vend, pritet që lokale që shërbejnë ushqimet të shpejta, ti nështrohen një kontroli të detajuar nga inspektorët.